ti pa smeje. Përshëndetje dëgjuesi Radio 1. Ky është emisioni si pas meje që transmetohet çdo të hëndër mërkurë dhe të premte në orën 11. Ti mund të më shkruash për çdo ide, mendim apo kundërshti në numrin 069-31-11-669. Do të flas sot për një temë që më rëndon sa herë mendoj. Dhe paralajmërova dhe emisionin e kaluar. Më ligështon, më irriton, shumë atje. Sigurisht ekziston prej shekuish, e ndoshta që kur njerëzimi nisi të ketë funksion plotësisht trurin. Unë jam i vetëdijshëm për përplasje mes brezave. Ne kemi pasur në kohën tonë me prindrit tanë, sot e kam fëmijët tanë me ne. Madje jam i vetëdijshëm edhe për ta shquajtur një sindrom i lajtë, papvrasit. Sigurisht kjo pak ka të bëjë me kohën e sotme, apo me shumicën e njerëzve. Kjo është një sindrom mbretërore, apo më sakt për karrige mbretërore. Më thjesht karrierën e kurorës po e quaj unë. Apo në mënyrë figurative në ditët e sotme, përdoret për zvendësimin e elitave që kanë rritur elita. Por nuk kam dëshirë të merrem me këtë sot. Megjithëse me një fjalë mund të thosha që njerëzimi i shpeshherë mbeturin ato se jetë poshtë ose i ngre lart. Nëse. Kjo është tjetër temë, e vjetër edhe kjo. Unë sot do të flas për sjelljen e fëmijëve ka shi prindërve të moshuar. Po e dëgjuat mirë, sepse e theksova, të moshuar. Pra pjesa kur fëmia nuk ka më nevojë, do më lejoni të shprehem kështu, pra nuk ka më nevojë për prindin, sepse arrin të siguroj vetë të gjitha nevojat e jetës. Prindi është plakur dhe është ai që ka nevojë për të pasur një fund me dinjitet. Dhe për mua është kaq i rëndësishëm dinjiteti në fund të ditëve tua, sepse ikja nga kjo botë është po aq e rëndësishme sa ardhja në të dhe jeta në të. Por si ndihmojmë ne prindrit tan për të? Do të dëgjojmë pas pak. Sipas meje. Kur butësia gjendet në diçka, ajo vetëm e stolis atë. E kur largohet nga diçka, ajo vetëm se shëmpohet. Sipas meje. Ja ku rikthyem në emisioni Sipas meje këtu në Radio 1. Po flasot për sjelljen e fëmijëve ndaj prindërve të moshuar. A keni parë ndonjëherë lodhë në sytë të moshuarve? Sigurisht që po. Në 99% të rasteve janë lotë të shkaktuar nga sjellja e fëmijëve të tyre. Ekskluzivisht nga sjellja e tyre, nga fjalët, nga fyerja. Çfarë kërkon një moshuar prind yt? Asgjë përveç një fjale. Asgjë përveç kujdesit. Pak kujdes, pak interesim, qoftë edhe një telefonat të shkurtër. Në 24 orë të ditë natës suaj, ai të kërkon veç pak sekonda. E në fakt çfarë merr? Hakërim, shikime të shtremta, me folur si me shefin zevzek, shfryrjet e natëve të ditës. Ankesa, e të mos flasim pastaj për përplasjet që kanë të bëjnë me marrëdhëniet ku janë të përfshirë të tretët, në usia dhëndri apo të afërmit. Sigurisht është një amalgam qëndrimesh, ndjesish, mendimesh, idesh të ndryshme, por që tek e fundi si pas meje, më shumë rëndësi ka që prindi moshuar të ketë qetësinë e tij. Të rind, apo të tjerët, do të kenë ditë e tyre të mira. Por aji apo ajo, ata pleqt, po i quaj, ditë të mira i kanë të pakta. Nuk janë më të lidhura me karrierë. Me arritje, me dashuri, me gëzime e të tjera. Jo, dita atyre mirë varet thjesht nga një buzëqeshje e juaj e fëmijës, nga një dorë e hedhur në qafë, nga një bisedë e shkurtër mbi shëndetin, nga një interesim kalimtar që atë do ta mbaj gjithë ditën të kënaqur. Një prind i moshuar është personi që mund të kënaqet dhe lumturohet me kaq pak në botë, dhe ne ja japim kaq rrallë. Dhe ndonjëherë jemi harbut, egoist, të pa shpirt, sa ja mohojmë edhe këtë. I shohim si të tepërt, si gjëra pa vlerë që na zën vendin, si humbje kohe. Sëmundja e tyre na bëhet si burg, zinxhir për këmbët. Koha që mund të kalojmë te koka e tyre nëse janë të sëmurë na duket e hedhur dëm, sa jo njerëzore, ha? Madje do të guxoja të thosha edhe sa jo kafshërore. Në shumë kafshë që jetojnë së bashku, të vjetrit i qëndrojnë afër derisa ngordh. Madje edhe për te saj, ju kujtoj elefantët. Asnjë egërsir nuk mund të sulmojë një elefant plak të ngordhur sepse tufa nuk e lejon. Apo tufat e ujëve që i çojnë ushqim, madje të vjetrit i vënë në mes dhe i mbrojnë. Po kshu bëjnë edhe buajt. Mosval kafshët janë më minjose se ne? Dëgjojemi sërish pas pak. Sipas meje. I marr. Kur dikush të palarë dhe vetes i nxjerr, është i marr në bën me faj për to të tjerë. Nëse gjoksi i vetë sekretet s'mund t'i nxjerr, gjoksi të tjerëve për to s'është më i gjerë.
sipas meje. U rikthyem në emisionin sipas meje këtu në Radio 1. Po flas sot për sjelljen e fëmijëve ndaj prindërve të moshuar. Një prind nuk e gjykon kurrën një fëmijë, krahasuar me gjykimin që një fëmijë i bën prindit. Po, vjen një ditë kur fëmia nis edhe vjell vrerë kundër prindit. Kjo është poshtërsi. I kërkon llogari pse nuk është i pasur. I kërkon llogari prindit të moshuar pse nuk i ka lënë prona e toka. I kërkon madje edhe para prindit të tij. Atë pensionin e shkret. I keni të gjitha këto raste rreth rrotull jush. Nuk e di nëse e keni shpëtuar vetë nga ky infeksion i pashërueshëm. Po, unë nuk e quaj ndryshe përveç se infeksion. Si mund t'i kërkosh prindit llogari për jetën që s'ta paska siguruar? Ai të lindi, të rriti, të ushqeu, të edukoj, harxhoj ditët e tij me ty. Sakrifikoj netët, rrëzoj shëndetin e tij për shëndetin tënd. Gjithçka vetëm për ty. Dhe shikoni kontrastin. Pas kësaj ti vazhdon e i kërkon. Nuk e falenderon. Nuk qohesh për ditë ta falenderosh për mundimet e tij, por i kërkon akoma më shumë. Ti nuk shkon ti puthësh dorën, pse ai nuk të çoi tek shtëpia e fëmijës, por të rriti mes dashurisë. Po çfarë bën? E heq nga shtëpia dhe e çon në azilin e pleqshve. Kjo është e rëndë, por është e vërtetë, shumë e vërtetë. Dhe jo, mos kujtoni se është vetëm faji nuseve që për mendimin tim nuk kanë faj fare, pse duan të jetojnë jetën e tyre. Është faji pamundësive ekonomike, i mentalitetit tonë të jetesës bashkë me breza me familje, i pamundësisë së kujdesit shëndetësore mendor. Madje edhe i bot kuptimit sigurisht. Një prind në moshë nuk e kupton për shembull, as nuk e koncepton që ai të jetojë larg fëmijës. Nuk arrin ta perceptojë që fëmia e tij nuk është më fëmia e tij, por është edhe burri i një gruaje, është edhe babai i një apo disa fëmijëve, është miku i disa njerëzve, është punonjës i një firme, tashmë është një pjesëtar i komunitetit. Kërkon një farë hapësire, kërkon atë lirinë që ti si prind duhet ta kuptosh, që edhe mund mos i thuash, mos hajde vonë. Në fakt sipas meje kjo është për kujdesja më sinqertë dhe ardhur nga zemra. Gjithë këto pallavrat e hapësirës, e miqësive, e nusës e fëmijës, mua më duken thjesht tymi hedhur në sy justifikime. Prindi është krijuar nga Perëndia të jetë në shërbimin tënd, po jo me domosdoshmë shërbëtorit. Por ama ai të kupton më mirë se kushdo çfarë nevoje ke. Madje edhe do të ta plotësoj atë. Nëse ti ke nevojë që të dëgjoj, ai ka nevojë që ti flasësh. Ja ku u puqet. Është kaq e thjeshtë dhe ne e bëjmë kaq të vështirë. Nuk më shqiten nga mendja lotët e atyre të moshuarve që kanë parë jo pak herë. Për një fjalë të munguar apo një fjalë thënë duke përplasur derën. Imagjinoni sjelljet më të rënda që sigurisht kanë ndodhur në këtë vendin tonë. Ridëgjohemi për pak. Sipas meje. Në emër të Lamtumirës. Në emër të Lamtumirës desha të them se kam vendosur të shkoj si shpirti që lë trupin. Do u thoj për jetësin ku ti zgjodha të mungosh, për jetëshëm e pa fjalë si një humbje. Ishe gjurmë në formë zemre dhe një djelë pahije. Ishe frymë që tash sastinë mi vesh sytë më mbinë. Kam jetuar me ty edhe kur ti sishe, në emër të Lamtumirës. Por ka kohë që s'jam, e ka mote që s'mundem të flijoj më shumë se liria për ty. Të kam humbur tashmë, e të humben dhe druhem, se nesër do të zgjohem duke u rryer lirin. Sa vonë u bë, për të thënë Lamtumirë. Sipas meje. Jemi sërish në emisioni sipas meje këtu në Radio 1. Po flas sot për sjelljen e fëmijëve ndaj prindërve të moshuar. Pse nënvizoj të moshuar? Sepse ata janë të pamundurit, janë të doptit. Sepse ata janë pa forcë dhe në sjelljen ndaj tyre është fytyra jonë e vërtet. Nuk mund të jesh një njerëz i mirë me të tjerët, nuk mund të jesh një prind i mirë me fëmijët e tu, mor po nuk mund të jesh një bashort i mirë nëse ti sillesh krejt pa dinjitet e fisnikëri me kë? Me njeriu që të ka lindur dhe rritur me prindin tënd. Me prindin tënd plak madje. Mos mendoni që në këtë vend nuk ka ndodhur ngjarje tragjike fëmijë kash i prindërve? Ka ndodhur shumë atje. Unë nuk do t'i rendis me data, aq më pak me emra, por disa raste nuk mundi li pat përmendur. Raste që edhe ju mundi keni lexuar. Si për shembull ai djali që i kërkoi para nënës së moshuar, e kur ajo ia refuzoi sepse do të paguante qeran, e rrahu. Apo sa si ai tjetri që i rrahu të dy prindrit e moshuar sepse ju dukse i folën me inat. Kjo është për të vënë duart në kokë, vazhdojmë. Ka pasur një dy raste madje kur e kanë goditur prindin me armë. Por më e rënda sipas me nuk është kjo, jo.
Më rënda është kur e kanë nxjerr prindin jashtë shtëpie dhe e kanë lënë në mes të katër rrugëve. Ja këtë unë lexoj dhe nuk arri asta mendoj. E asta imagjinoj. Si mundet vallë ta bëj? Si? Dhe në emër të kujt? Të dashurisë ndaj gruas? As pak. Kjo nuk ka të bëj fare me dashurinë për gruan. E as nuk ka lidhje hiç me sjelljen e gruas apo burrit. Kjo ka të bëj thjesht me sa ndihesh ti njerëj, apo ndonjë lloj tjetër gjallëse. Unë nuk dua të besoj se kjo është rrëdhoi edukatës që të ka dhënë ky prind. Unë nuk e besoj këtë. Ose më shumë dua ta besoj më shumë se kjo sjellje është thjesht një qëndrim i keq i një çasti, një dite, apo qoftë edhe një muaj, por jo një situatë që nis nga shpirti. Megjithëse rastet më kundërshtojnë fort dhe janë vetëm ato që kanë përfunduar në raporte policie. Sepse brenda mureve të shtëpive ka më mira drama e madje tragjedi. Nëse shihni një varrim, mendoni se ai moshuar aty mund të ketë vdekur edhe pas një fjalë të rënd të fëmijës së tij. Nuk është imagjinatje. Kjo është e vërtetë e ndodhur. Ridëgjohemi pas pak. Sipas meje. Makth. Dynja. Përpiqem që ne të pagjum të mbush me diçka. Me diçka që as vetë se di. Por nuk do doja të mendoja për ty. Sepse çdo gjymtyr ka filluar të më mallkoj. Për çdo çast që për ty e mendoj. Urej çdo të rahur zemre në trupin tim, se nuk më përket më asnjë mendim, endem pa shkak e pa qëllim, si një fillim i kotë që nuk ka mbarim. E thëras vdekjen, si shpëtim më duket, por kjo largësi më tremb, e zemra në kararor më struket, si kur kjo botë ishte gjithçka, e më bën ta urej dhe më, e çka ka posterit që ka mbushur çdo gjë. Nuk e dua, por më lidh diçka për të. Ndoshta pse fryma jote jep gjallëri, ndoshta pse akoma këtu je ti. Ndoshta prezenca jote më turbullon e nuk din zemra se çfarë kërkon, të ik apo të qëndroj. Sipas meje. Ja ku rikthyem në emisionin Sipas meje këtu në Radio 1. Po flasot për sjelljen e fëmijëve ndaj prindërve të moshuar. Pa nuk mendojmë ndonjëherë se edhe ne do të arrijmë në atë moshë? Me thjeshta. Përpara se t'i ulërasim në fytyrë prindit tonë të moshuar të ulur aty në divan, i mbledhur kruspull ndonjëherë nga sëmundja apo kush e di, ta mendojmë sikur në vend të tij të ishim ne. E ai që po agërret ishte fëmia ynë. Mor po të mendojmë teksa i mbushim mendjen se në azil është më mirë, teksa na e thot fëmia ynë këtë fjalë. Si ju duket? A ju vjen mirë që kjo të ndodh? Jam i sigurt që jo. Është një trajtim poshtërues, por unë mendoj se pikërisht për gëdhelet e tepërta, apo liria e tepërt e pa kontrolluar, sjell të tilla pasoja. Ndoshta, po them, teksa përpiqemi të jemi prindër të mirë gjatë jetës, duhet të mendojmë që fëmijët që po rrisim dhe edukojmë, mënyra si po e bëjmë, shpejt do të jenë gjykatës tan. Ne mund të japim dashuri dhe përgëdhelje pa mas, por ama të pa drejtuara, të pa trajtuara, të pa edukuara, të pa mësuara, të pa kanalizuara, ato thjesht do të jenë të hedhura në erë. E jo vetëm për ne, por edhe për shoqërinë. Madje një ditë fëmijët do të ndajnë nga prindrit. Por jo për tu braktisur, sepse ti mund t'i kesh braktisur prindrit edhe nëse i sheh për ditë. Janë të vetmit që nuk kanë nevojë, jo më të paktën, për përkujdesje materiale. Ato gjëra që kushtojnë. Ata duan veç pak nga shpirti që të kanë dhuruar me aq bujari e pamas dikur. Mendoni, një prind që përfaqësohet nga fëmia, edhe kur i ka duart bosh, është një prind i lumtur. Ky në fakt duhet të jetë mësimi numër 1 për prindrit, që më pas të mos zgënjen me fëmijët e tyre. Ju uroj gjithë të mira dhe dojni prindrit tuaj, sepse më vonë do t'ju marr malli për ta dhe do të pendojeni. Është shumë e sigurt që do të pendojeni. Sipas meje.